Gjykata e Durrës si caktoi masën e sigurisë arrest me burg për trafikantët që u kapën pak ditë më parë me 5.2 kg drogë të llojit heroin. Burg pa fat u caktua për Besmir Dashin, Amir Trocin dhe Nexhmi Ukën, po ashtu gjykata vlersoi si të lishëm edhe ndalimin e shtetasit Alban Raita, duke caktuar për të masën detyrim paraqitje. Operacioni Volga u finalizua nga agjentët e antidrogës në drejtorinë e policisë së Durrësit në bashkëpunim me policinë e Tiranës. Ndërhyrja u bën në vendin e quajtur rreth rrotullimit Saukut, në momentin që trafikantët po shkëmbenin mallin me paratë.